Краснилюга. Краснилюга Galin. Po një me e vëtejt e sa? O, Gane. E kësi jo? Halo, veshë, e kështë pjotë. Kështë ajo ju më pon kamera, pa, pa. Aja kështë jo? Më kalo shtypja, burra. O, Gane. Ha, oj. A, oj, valla, kur gjo, unë halo së të rajta që të kur gjo, të s'pun besan sana, së di qa punë e ju të gjithë. Shë në pas ke buh. E, e këshyra, që shke punë atë jelë dhejte? E, e këshyra. Në të një shpore të burë, shuj, hajt, së dhe botës. A, se i pari, as i mrame. Në ashtë ashtë ma mirë, ma herës me di që dhe jo. Në deshë, jo më ne po, dikush një të rahat në duhe, bo. Më se di pëse po para gjikoni? Kam i doqë sëllimit për bolla, kur të një në gjenë, vishë ka i bërë. O në vesh për tu, da që ta është që... Ej. Se pëngosne. Që shbep se pëngosne? Lehat. Po të përsta po thom, le në djole rahat. Në është arë një jetë komod. E rëndësishme është më një jaj mirë, dhe pëse për kamerif në rëmë. Po të ju në rahat shme po ca? Se këmë provu në, alo. Lash, më të... Diden. Ku me gjithë për fitë, të spinazur me dikuve. Jo, moj. Ti ba bile që shme dinë me di ma. Po, kështu se është një të zakonisht pëlqejnë të se. O shpina, ti ka pas. Ti është apo të dhënë ja? Po të në fuzë. Si është një të shish pëlqejnë? Ani denimi, shka i denimi final. Për shaman. Gjarë denimi. Si, bale. Gjarë njështë. Valoj, be, bira që ja puna një pyjtja azemi, që ka zëj, që ka ka përcy në bërdor të azemi, e të problem Google që i bli gjenë, në dhe. Këta në kitë sigur. Po, në kush s'po të sa në gane, valoj. Valoj, po thu, bëllo, bje, për të thënë me... Që ishë mërë gane vetë i ka veshë, se kom veshën e? Po, mirë dhe, se që kemë aty, po... E që shë abëtuk? Ha? Shë abëtuk? Shë ka ka përcy në bërdor azi. Problemo që i shofi në ndërë. Vesh për një dy që e di, pak pa im Big Brother. Njona është, ne që së një abdetoj, po ma si veqe konfirmoj, ve? Po është sinqerë, dhe po ma ka që përdojrë. E taj, i vedeshëm është minë o kështë. Unë e vesh a dollë. Pa i tona plotësisht me busin. Ka drejt, njerë në fusë të në më vesh me luqë. Valoj, po edhe sytë me të qudit, bile, të qudit. Qyshet. Mësë më bëjë gërë me kësë sene. A pebojnë në një lojë dhe në? Në dë. Qa lojë gërë? Me vesh bikini edhe me dalë një gjero që të me numër në dojë. Dhe i se ta shketu atë kunë. Pa pa ja, ja, hajde të pebojmë. Ja po ngujnë mi dy se na dy përfacu. Ja, ja për nëzirë në një tu.